Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Sporti në Lajm TV. Ju përshëndes nga qajtoria e njohur këtu në Serav, në komunën e Çajirit. Qajtoria e mirë njohur për sportarët e futbollit, qajtoria e Juventusit, në të cilën këtu grumbullohen dhe shikohen ndeshjet e futbollit vendor dhe ndërkombëtar. Arsyeja jonë është që kemi ardhur këtu për të zhvilluar disa intervista me aktor të finales në Kupën e Maqedonisë në futsal, që u zhvillua para pak ditësh në Gostivare, ku Juventus e Rava triumfoi ndaj Gemi Gjit me rezultat 4-1. Si ndjehen Juventusi pas disa ditësh? A, për shembull, a kanë pritur një trofej të tillë? Sa janë të kënaqur nga ajo kupë? Po shoh këtu në këtë çajtore kupa të shumta. Më kujton Boca Juniorsin me trofej të shumta, sepse nuk përkryzohet përmendi Real Madrid dhe Barcelona. Por kupa e fituar në futsal para pak ditësh është kupa e të gjitha kupave që e ka fituar Juventusi. Një kupë që e kanë ëndruar me vite, sepse Juventus e Rava tre herë kaluaj në finale, për fat keq në dy rastet e para ka humbur, e treta e vërteta ishte me fat, në Gostivar fituan dhe sollën kupën në qajtorin e tyre këtu në Serav. Tu para meje dhe afër meje janë, si që përmenda dhe në fillim, aktor, futbolist, drejtor, trajner, lojtar, të tashëm edhe të perspektivës. Po e nisi me kapitenin, me Eliasson, sepse ky ishte edhe herona atë ndeshë, shënoi 3 gola, e ngriti kupën, festoj me flamur kuqezë. Kapiten, na thuaj, si ishte ndjenja me fitu kupën e Maqedonisë në futsal? Pikës pari, ju falenderoj juve që na zëllët neve për të arë tu. Ishte një ndjenjë shumë e veçantë për neve si klub, pasi është klubi parë në histori të klubit që fitojmë, që sollim një kupë këtu në Serov. Besoj që e kemi gëzu edhe publikun, edhe stafin e klubit, edhe gjithë lojtarët, jemi shumë të kënaqur. Kemi qenë shumë të motivuar para ndeshjes finales. Tre gola në finale. Tre golat ishin dime bashkëlojtarëve të mi, ato vetë zbesoj që mund të kisha shënu. Ato pa ndihmën e lojtarëve nuk mund të arrinim deri te ky trofej. Po edhe pa ndihmën e trajnerëve, pa ndihmën e stafit, pa ndihmën e tifozëve që na ndihmuan, na motivuan shumë në ndeshje. Jemi shumë të kënaqur që sollëm këtë kupë këtu në Serov. Besoj që në dy vitet e ardhshme, pse jo edhe të shpallemi kampion shtetëror Maqedoni. Kjo është edhe objektivi i Juventusit? Objektivi jonë për në sezonën të ardhme, po. E përmendë shpesh trajnerin, Gafuri njëhet si temperament pak, kur është në fush. Gafur, në dy ratët e kalume, Juventusi nuk ishte fatë, nuk arriti që të fitoj kupën, por e treta ishte vërtet kënaqësi e madhe. Këtë sigurisht të keni pritur shumë gjatë. Po, e keni pritur shumë gjatë ta, se dy herë humbëm, e treta e vërteta erdhë, e cila në motivoj shumë kjo kupë, se vetëm kjo në mbetë të rinë fundë, edhe e realizun këta që u deshtë. A është kjo kupa më e dashur që e ke fitu, sepse shumë kupa këta ka këtu? Në kemi fitu shumë kupa, shumë turnire këta fitu, vesh kjo kupa është e veçantë. Së kjo është kupi Maqedonisë, kupi që nga hinë historitë Maqedonisë, si vëtë Serava. Në thuj si ishte finalja, rezultati ishte shumë i lartë, 4-1, fitohet për Shqipja se ka qenë një finale e letë për juve? Po, finalja konë shumë e zhërshme, po na shumë shpejtë, Elesandri Zidi shënë e gollën e parë, minutën e parë shënë e gollë, edhe minjerë Jakub Ramadani edhe gollën e dytë, edhe... Ishte më letë me menagju ndeshë? Po, më letë ishte më letë, po pranëm gollë minutën e fundit për dhës pjesë, po dhëtën pjesë hinëm Alema Fort, cilë në ndimoj të rëndë, se ma ili shumë si të rëndë në ndimoj në klubë ati, e falimdojmë shumë ata, po ata që e pritëm realizumë. E kishit pritur këtë, sepse para ndeshës ishit shumë optimist se do të fitoni kupën? Po, po, kemi pritë, si mi kom shumë motivumë, shumë plegatit i mi kom për këtë
kupë. Edhe kemi ditë që kemi fitu këtë kupë. Se mi kom shumë. Se lektarët i kom pos. Shumë përgatitur dhe shumë mirë i kom pos. Tri i kom pos. Përveç besnik nativ në kapitenin e ma i vitrë i kom pos. Ta ma të vitrë. Të tjerë ki tri i kom pos. Si arritë ti motivash lektarët? Çfarë taktike përdore për shemë? Po, motivi ish shumë, motivi ish si lagje, mas parë, si mahal që e marrë këtë klub, ish këtë motivu me marrë, këtë, edhe këto ishin vetë motivu, edhe janë të qëllime. Atëre shkojmë pak edhe me drejtorin, urime edhe për juve këtë rezultat, vërtet impozant, i mirë, një kupë historike për hertë parë për Juventus Seravën. Çka të më thonë kjo kupë për ekipin tuj? Pikë svari, faleminderit që keni marrë pjesë këtu. Kjo do me thanë shumë punë e madhe për këtë lagjën tonë, për rinjen tonë. Kjo për shembull është kupë me të vërtetë e veçantë. Këtu pishin edhe ju ka dhe shumë kupa tjera. Ka dhe një 30 apo 40 që na mungojnë. Këtu po s'ka ven. Këto djemët me të vërtetë janë atë shumë talenta, atë shumë e lujnë mirë. Ki klub t'ju informoj ekziston dikon prej vitit 1957, dikon... Në tregoj pak edhe për historinë e Juventusit, si i kanë mbetur emri? Pleqtet tonë e kanë pas trashëgimi, këtë klub, kanë lujt brez pas brezi. Kështu që gjithmonë na kanë lanë tradit, gjithmonë rënia me trashëgu. Kjo dikon ekziston ma shumë se 60 vite, sa jam informu mon, dikon turniri parë ka qenë 1957. Kështu që kisha dashti përshëndes të gjithë ato veteranat të Serava Juventus, të klubit, edhe besoj që këta djemët aq sukses kanë korë vitet e fundit në për turnejat mdoja, po edhe arritëm edhe kupën të fitojnë. Emri Juventus si kanë betur? Une besoj të vjetrit, kam pas fanë që në kanë të Juventusit, edhe për atë arsye kanë në emrin Serava Juventus. Drejtore, Juventus Serava ka fitu një kupë shumë prestigjioze në kushte, mendoj, të vështira. Si po i atdilni në këtë kohë krizash? E vërtet është, kështu që... Si po motivohen në futbolistët? Këta me full drejtën ta gjelmoshat kanë atë shumë vullnetë. Kështu që njëni tjetëri të animomi ka pak, vetë ja kina arritë qëllimit, mendimin e gafurit, të gjithve këtu shokë shka pishin në këtë vend, gjithmonë kena vullnet që ku të shkomi këtë bashkë, ka financimi bashkë, me gjitha gjanat. Kështu që une mendoj që gjyna këto djemët mësta marin ka një rogë, këta shkojnë për vullnetit, a bedin qatë që kanë vullnet edhe kanë lujt me shpyrët edhe kanë meritu këtë kupë. Kjo është diçka e veçantë se asë një klub shqiptar nuk e kam fitu këtë kupën e Maqedonisë. Kjo është një ndër parat. Edhe një rrime, ja përcjell kolegës. Ja, e kuptoj. Ja, e kuptoj. Që e kuptoj. Lektorit. Po, ja. Na thuj si ishte ndjenja kur e shënove golin e dytë. Ju falenderoj, sfidim për 5 marën juve që keni këtu. Ndjenja për golin e dytë ishte shumë e veçantë. Ne jemi këtë të rinjë, këtë ka 18 vjetë, 19 vjetë, arritëm të fitojmë kupën. A kishit emocione në të ndeshje? Po, kemi pas emocione, por ishim të motivuar, duhet të fitojmë. Qfar ju tha trenerit për shemë, para ndeshës? Para ndeshës, fjale e trenerit ishte unë kupën e shonë në duar dhe juve, ju duhet të fitoni. Të fjale ju motivun edhe më tepër? Po, edhe në prej fillimit, kur kemi i në ligë, Kur ka qenë loja e pare kupit, ne kemi thonë dhe ta fitojmë, dhe të shkojmë deri në fund. E kemi pa që në ligë nuk mund të... Resultati ishte i lartë, a me ndoni se finale ka qenë, e keni fitu letat finale? Sa keni njofë kundërshtare, gjemi qenë gjare letë? Nuk ka qenë e letë, por kemi mirë të motivuar. U bën minuta e parë, kapiteni shënoj gol 1-0, pas taj unë shënova 2-0 dhe... E priti se dhe të shënosh? Nuk e kam pritur që të të shënoj, po ishtë një korna u bo, ma shloj kapiteni Besnik Latifi, shënova gol, ishtë një ndjenjë shumë e veçan, 18 vjetë të shënësh për klubin e zemrës, klubin e mlagjës.
Ka qenë një gol shumë i veçantë, kam dhënë shumë gola në ligë, në turne, por kishtë goli më i veçantë, goli finales, goli që e solli trofejnë. Pak edhe te talentat e futbolit, në thuj diçka për atë finale që sigurisht do ta kujtoni me shumë nostalgji edhe në vitet e ardhshme. Ju falënderit që morët pjesë këtu, ishte një ndjenjë veçantë për mu si lojtari Juventus Saravës. Ky kup në soli gëzim shumë të madhë, ishte një ndjenjë te për e veçantë. Një falënderit edhe të kapiteni e të trajnerit që në ndymuan shumë për këtë finale. Ishte një ndjenjë speciale për mua si lojtari Juventus Saravës. Sa është knajtësi me lutë, ka shi ose bashkë me Elasajn, me Besnikin, me Orhanin? Pikës pari, faleminderit që erdhët. Është një knajtësi shumë e madhe, kur këtu e kemi edhe kapitenin Elasajn, trenerin nga Furin, dhe së pari erë unë e marë pjesë në këtë kupë që e mërëm, kupin e Macedonisë. është një knajtësi shumë e madhe, një emocion tepër emocioni kema pasë, kur së pari e shënoj kapiteni golin e parë, kur patëm shumë emocione, kem shumë të kënaqë gjithë ekipa, treneri po ashtu. Kjo është... Pazoj me shokën tëndë, patët edhe shumë tifozë në gostivarë, sa ju kanë ndimu ato për të ardhur dherë të kjo fitore që i keni pritë? Mirë në kanë ndimu shumë tifozë, janë kanë edhe ato shumë kënaqë, jam edhe unë shumë i kënaqë që jam lejtari Juventusit, në konë shumë të gëzumë, se për ertë parë e kena prunë një kupë në komunën e Qajirit, në pasë të parë një vendë, finale. Jam shumë i knasë që jam lejtari Juventusit. Qëka pretë në të ardhën ti si futbolist i ri? Po shpresoj me këtë këto që e kena se najna, shumë tri, shpresoj e që kena me pasë shumë kupa matë mira, matë në Nepal. Apo jenë dimojnë për shembulë? Elasaj, Besniki, Orhani... Elasaj shumë, edhe këta tjertë ma shumë, shumë mirë është. Okej, faleminderit. Kapiten, edhe pak, në thuj, qëfar e pret Juventusin në të ardhmen, edhe kujt i a ke dediku këto tre gola në finale? Po, Juventusin në të ardhmen, normal që e pret në të ardhme të mirë, të fort, po besoj që me një sponsor stabil, dhe serios, besoj që këto djemë meritojnë më shumë, meritojnë një sponsor që të i cilina përkra, dhe apeloj diri të një sponsor që të në përkra neve si lojtarë dhe si staff, se vërtej këto djemë meritojnë një sponsor të juri mas me finansim, pas përkraje morale dhe vullnet kina shumë. Për gollë këndë një dedikim? Tre gollat ja dedikoj vetëm lojtarëve, tifozëve, më shumë të edhe lagjës tonë, Serova, se ka meritu ke lagje një kupë si kjoj. Falënderit. Trener, çfarë pret të Juventusin të ardhmen? Me këto lojtarë pres Liga e Shampionëve në kismet. Falënderit se me këtë fund të podcasteve Juventus Serova mund të mbahet me ekipet forta? Po, ato vetëm në duhet financim neve, na mojmë shumë mirë, shumë tri janë, këtë ka 18-19 janë, janë reprezentus Macedonisë, janë ki reprezentus Shqipërisë, lënë, Lesa Nëziri, janë lejtarë që janë, ali, e meritojnë, më konë Liga Shampionit, dikonë shumë naltë, ma shumë se Zezarisi që ju konë, se janë ma talenta, ma kiti kanë këto, Allah e ka tonë kiti. Si, qëfar kushtë është tani disponon Juventusë? Po, në... Një momentarisht jemi pa kushte shumë vështirë, nga me të mahala që jema lagja jema vetë, po presë me isha Allah i sponsorën e më ndimu këtë vetërive, më ndonë e rogë, që më motivu ma shumë, se për me shku ma të tjeme më një. A më ndonë e se fitimi i kupës do të ndryshoj diçka edhe, për shumë të fitimi i kupës do të mirëpritet edhe nga sponsorë të ndryshëm, që pastaj ata të... të interesohen dhe të ndimojnë Juventusin. Po, mendojmë që këj kup ka me ndryshu shumë
sejnën këtë lagje, po inshallah vjenë një, kemi që oferta shumë sponsorë, shumë firma, në kam premtu që kam në një mua më, të këshirëmi. Sot kemi takime dhe kretoni komunës Shajirit, në ka thirë si kampiona që kemi kupës, në shumë si musafirë të ajnë komunë, do të shkojmë, edhe ajë në kam premtu që të në ndimojë dhe qëka për sezonë arshme. Mirë, falënderit, drejtor, një mesazh nga trajneri dhe nga kapiteni, po dhe nga lejtarët, kërkojnë mjete financiare. A do tjetë kjo ndë një përgjithsi ose një obligim më i madh shtesë për juve që t'i rrekeni punës edhe më shumë? E vërtet është, po tash shpresojmë na, po një fjalë popullore do me thonë fjala dhe vepra larga na vedin. Kemi shumë premtine, po hala deri tash askush s'ka dalë. Po tash shpresojmë edhe i kemi do njerëzi na kanë premtu diçka ta këshyrmi tash këto ditë e fundit, po unë besoj apet se kjo kup na ka sjell të lumtën edhe do të na sjellë edhe me financa. Edhe unë mendoj që këto djemt nëse vitin tjetër bëhen kampiona, besoj se janë atë shumë talenta, atë shumë kanë vullnet, do ta kalojnë edhe grupin e parë nëse shkojnë në Evropë. Jam i bindur. Nëse e kalojmë finalen këtu, po menoj shampion bëmë i vëmën e parë, këto 99% e kalojnë grupin e parë në Evropë. Se atë shumë ka talenta gjyna, këto mësme më rrinjë atë kulmë. Për fund, këto djemëve ju rojë suksesë une, ma tutme, janë kitë talenta, ishala më rrinjë atë shumë sa kanë vullnet edhe shkojnë në Evropë me lutë finalë. Porosia për nga furin e fundit? Porosia nga furin. Porosia nga furin. Ke ndë një mesaj e thonë pak më herët, por diçka që ke harru me thonë e nuk e thonë. Së kam që thonë, më shumë shumë. Po, i gjojnë. Mesajnë sot ja dërgonë. Po, mesajnë sot ja dërgonë. Ishala, kemi në sponsor shumë atë fort, kam tjeftë të djemë të marrën e para se e meritojnë, shumë e meritojnë, janë shumë talentat të mirë, edhe mëndimi kanë kushtet e fështire, kanë kësisit e letarë, po kanë lytë babalat në këtive kanë lytë për Juventusin, edhe këto e kanë vazhdu të raditën për Juventusin. Kam qef, ishala, këto bilim mëndin dishka. Po. Fanderit shumë, e lesa, dishka ty për fund që ke harru për të thamë? Po, për fund, këj ku vetëm të jetë motiv shtesë për neve si lejtarë Juventusi që të punojmë më shumë për vitin e arshëm, pse jo që abim nga furit edhe kupën e Macedonisë të kupën shtetëror, tjetë vetëm një motiv plus për neve, për të ushtru ma shumë, për disiplin ma shumë dhe për seriozitet ma shumë. Faleminderit. Uroj që edhe për neve, si Lajm TV, mos jetë kjo vizita e fundit, që vizitojmë sa më shpesh, e të shpresojmë se vitin e arshëm të realizohet edhe një ndër tjetër, të stolisini me titullin e kampionit. Nga zemra ju urojmë që të keni një sponsor të fuqishëm, sepse Juventusi e meriton një klub me traditë dhe siç e përmendi edhe drejtori, 60 vjet histori, këto kupa janë sjellur edhe për këto kupa janë derdh, shumë djersh. Prandaj Juventus Rave e meriton një sponsor të mirë, që një sponsor të qëndrueshëm, që edhe ju për shembull edhe të stërviteni për edhe të mendoni më shumë për lojë sesa për mjete financiare. Faleminderit shumë për mikpritjen. Edhe një herë urime për titullin e shpresojmë se edhe shumë kupa të tjera do të vinë këtu në qajtorin tuaj. Edhe ta zgjeroni qajtorin sepse kupat shumë janë ngushtë vendosur. Po, faleminderit, shikues nderuar, ndoqët intervistat me drejtorin, trajnerin, lojtarët e Juventus Rovës, skuadra që e fitoi kupën e Maqedonisë në futsal. Mirupafshim deri në intervistën tonë të radhës.